Dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, i cili i tha se disa shtete anëtare të Këshillit të Evropës kanë kërkuar që Kosova të themelojë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Gjatë një bisede me gazetarët, Escobar ka thënë se çështja e asociacionit dhe disa çështje tjera që kanë të bëjnë me minoritetin serb nuk janë përmbushur dhe kjo ka qenë kërkesë e vazhdueshme. Sipas tij, kjo është ajo që ka nxitur shqetësimin se Kosova mund të mos ketë votat në Këshillin e Evropës. Ai tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë votë, nuk kanë votë në këtë organizatë europiane, por për të drejtat e njeriut, por i njëjti ka thënë se qëndrimi i Washingtonit është që Kosova duhet të jetë anëtare me të drejtat të plota në Bashkimin Evropian, NATO dhe Kombet të Bashkuara, dhe do të vazhdoj të punoj për këtë. Gjatë kësaj bisede virtuale me gazetarët, Escobar në fund të mandatit të ti, i cili do të përfundoj së shpejti, tha se i vjen keq që gjatë mandatit të ti nuk është të zbatuar marveshja dhe rruga drejt normalizimit të raporteve arritur mes Kosovës dhe Serbisë vitin e kaluar. Ai fajsoj të dyja shtetet për dështim në përmbushit të zotimit të tyre që dalin nga marveshja dhe gjithashtu aneksi i zbatimit të saj.